Ky emision mundësohet nga Podravka. Përshëndetje për të gjithë ju shikues të dashur të peshkutar. Të jemi në një vend vërtet shumë bukur, jemi në Taormina. Taormina është një ndër vendet më të vizituara të Italisë. E për çfarë arsye, për çka e bën këtë vend kaq të interesuar dhe kuptojmë në vazhdim, por së pari po e falenderoj Podravkën, e cila mundson çdo herë realizimin e peshkutar. E ne po shkojmë bashkë dhe shohim më shumë qytetin e Taorminës. Jemi këtu në sheshin e Taorminës, me qujtë edhe kështu, sepse këtu mblidhen të gjithë turistët dhe vinë e shohin këtë pamje të mrekullueshme që e ka Taormina nga kjo plato, nga ky shesh pra. Tashmë nuk jemi jashtë rrugëve të qytetit të Taorminës, por jemi brenda zyrës pra këshillit të komunës, këshillit komunal, dhe unë do e bëj një intervistë të shkurtër bashkë me drejtorin e turizmit së Taorminës, por njëkohësisht edhe këshilltarit komunal Jonathan Sfera. Thank you for welcoming us here. You're so welcome. Thank you to be here. Thank you. I just wanted to ask you, in the first place, what makes Taormina so special that it's one of the most visited places in Sicily? One of the most visited places in Italy, In I have Italy, to say. yes. Where more than 1.5 million visitors every year, because Taormina is in a great position. It's on a small mountain, 200 meters above the sea, Yes. very close to Mount Etna, fantastic seawater, beaches, history, culture, everything. Yes, but can you tell us a little bit about the history of this place? Yes, this is an old city. We had Greece before, Roman, from Normandy. So Taormina is very important, very old. During those years, we have also now on our main street, we have a lot of nice stores for shopping, nice lifestyle, hotels, boutiques, and also, as I said before,
fantastic beaches where you can spend your day. And we are also very close to Mount Etna, one of the biggest volcanoes in Europe. So where you have fantastic vineyards also, so you can spend more than 1 week here enjoying everything that Italy and Sicily can give you. Yes, but can you tell us the secrets of this place? From your point of view, Yes. which are those places that tourists don't know? The tourists don't know, you know, in Sicily, in Taormina, we have a lot of weddings because it's so romantic. Okay. And one of the secret points, point of view is on the Greek theatre. So if you go to the Greek theatre, up on the hill, you will see a fantastic view from there. And why not do a fantastic wedding? I will there. tell something in Albanian, then I will translate it. Për gjithë ju pra që dëshironi mu martu, gjatë kësaj kohe ose që do t'ni me bo rezervime për vitin e ardhshëm, drejtori i turizmit Gjonathani po thotë që është vend shumë romantik edhe mundeni me ardhë me bo edhe dasma këtu pranë Taormina. I was telling that it's a great place that you said it's a very romantic place. It's a very romantic place, And yes. those who want to marry, they Why can not? come They have here. to come here, and yes. But you, in this position that Yes. you are, what you say to all those that are watching? Why would you suggest to come here? As I said before, we have a fantastic place where to spend your holiday here. It's safe, relaxing, very nice nightlife as well. So it's a place for all the ages, and even if you are young, you have to have some nice nightlife, or even if you would like to spend a relaxing holiday on our fantastic beaches, or have a nice shopping day, or why not eat a fantastic Italian food? Yes, of course. That's the food is very delicious. Yes, it is. Especially Sicilian is a little bit different, and it's very, very good. Very fantastic fish, for example. Thank you so much. Thank you so much. Grazie. Grazie. Shikues të dashur, jemi me këshilltaren tjetër të bashkisë këtu të komunës të Taorminës. Bashkë me mua është Lucia Esposito. Perfetto. Am I right? Right, perfect. Ajo ka lind dhe është rrit këtu në komunën e Taorminës dhe do na tregoj më shumë rreth jetës se si ka ndryshuar Taormina ndër vite. Lucia, can you tell us how did Taormina change during the years? Oh, Taormina, buongiorno a tutti. Io sono Lucia Esposito, ero un'insegnante di inglese, adesso sono retired. Voglio parlare in italiano per voi perché so che amate molto la Sicilia. Vi racconto com'è cambiata l'isola, com'è cambiata Taormina da quando io mi ricordo. Taormina è stata innanzitutto molto popolare da 150 anni, 180 anni fa perché molti personaggi molto famosi venivano a svernare, infatti il turismo più che altro era invernale qui,
E in estate questa gente voleva mantenere la pelle bianca, quindi non venivano perché c'era troppo caldo. Ad ogni modo c'erano principi russi, l'ultimo mi ricordo un principe che si chiamava Nicolai e stava all'Hotel Timeo. Bellissimi personaggi. C'era anche Gustavo Adolfo, mi ricordo, mio padre mi raccontava, Gustavo Adolfo di Svezia, che veniva a fare l'archeologo qui a Taormina. Taormina è nata con il Grand Tour, vogliamo dire. In effetti grandi personaggi come Otto Gehlen, un principe tedesco, è famoso, è un pittore von Kloden, o il contrario, sono venuti qui perché è gay. E voi sapete che i gay all'estero 150 anni fa erano condannabili dalla legge. E niente, sono venuti qua, hanno dipinto il Teatro Greco, l'Etna e i mandorli in fiore, e le persone dicono che bella fantasia che hai avuto, ma dov'è questo posto? Non ci crediamo. No, venite, ha invitato tutti pittori, nobili dell'epoca, e da lì è nata il turismo a Taormina. Mentre prima era un paesello di pescatori, di contadini. È stato veramente molto bello il fatto che da quando mi ricordo io c'era un festival famoso e venivano tutti gli attori più famosi al mondo. Era il David di Donatello si chiamava, e andavano tutti nel nostro famoso teatro greco. Io mi ricordo di aver visto tutti i migliori, i più famosi attori, Burt Lancaster, Elizabeth Arden, Sophia Loren, Peter O'Toole. Non sto lì a denunciarmi, mi ricordo bellissime cose che venivano anche in spiaggia. Adesso il turismo è cambiato completamente, perché sì, vengono le persone famose, però vengono anche molte persone ricche, persone molto facoltose, perché loro vengono qui a Taormina, trovano la pace, la serenità, la sicurezza, perché non succede niente, in quanto Taormina ha 2 uscite e non si può scappare. Vengono qui perché c'è il famoso Four Seasons, dove hanno fatto Lotus, il film Lotus. Yes. Poi ci sono moltissimi hotel veramente molto antichi, il Timeo, dove io ho vissuto con la mia amica sin da piccola, frequentavo questo posto, e poi no, è cambiato tutto perché hanno venduto e adesso ci sono, e come voi vedete spesso ci sono crociere. C'è veramente un assalto. Questo ci fa molto piacere e molto onore. Which part of the city is your favorite? My part, my quarter. Okay. No, just joking. I live the other side of the city, near the public garden. The public garden, scusate. Adesso, you can speak in Italian. Posso parlare in italiano? Yes. Mi piace molto la parte dove abito io, perché c'è un bellissimo giardino pubblico dove non si paga nemmeno, ed è un giardino fatto da una signora, una lady, che dicevano fosse l'amante del figlio della regina Edoardo VII. E lei è stata messa in, come voi sapete, l'Inghilterra era imperialista, quindi volevano un'altra moglie. E lì c'è un giardino stupendo che lei, venendo qui, ha creato in una parte, scendendo dal Teatro Greco, perché poi si è sposata anche con un medico. È una storia bellissima. Vi consiglio di andare a vedere questo public garden. Grazie. Prego. It was a pleasure having you to interview. Grazie a voi. Grazie. Grazie. Eccola!
E shikoj se dashur, jemi me një vend goxha të veçantë, goxha të bukur, më quajtë edhe vend madhështor. Jemi tek kopshti i hapur, të cilin së pari e ka krijuar Lady Florence, e cila ka qenë një dukesh nga një familje fisnike nga Skotlanda. Historia është goxha e vjetër, sepse ajo së pari është dëbuar nga vendi i saj dhe ka ardhur këtu në Taormina dhe e ka krijuar këtë kopsht vetëm për vete, por që në vitin 1922 ajo, pra ky park u është bërë i hapur për të gjithë. E kemi rastin ne të jemi këtu, kështu që janë me mua të shohim pamjet, por e kemi edhe një vend për fund të këtij edicioni të peshkut të arë. Këtu pra po shihet edhe një ndërtesë të cilën e ka ndërtuar dukesha Florence, që siç u tregova më herët që e ka ndërtuar të gjithë këtë park për vete, ka qenë edhe kjo, ku siç po shihet është goxha e veçantë, nuk është rastisim të shohim kaq shumë kësi lloj ndërtese. Gjithashtu po e shoh po vrej edhe urën atje lart, që është një urë goxha interesante. Pra përveç këtij parku, këtij kopshtit kaq të bukur që ka shumë gjelbrim, mundeni me pa edhe ndërtesa të tilla shumë të veçanta. Shikues të dashur, edhe sot si çdo javë tjetër do e kemi një recetë të përgatitur nga shef Toni e ne do e pyesim Tonin se çka ka na përgatitur sot. Toni, come stai? Tutto bene, grazie. Qual è la ricetta del giorno? Oggi abbiamo pasta con zucchine e acciughe. Natyrisht që Toni do i përdor edhe erëzat nga Podravka dhe gjithashtu edhe produktet e Pjenkis. E ne do e provojmë në fund të emisionit këtë në fund të kësaj recete në fakt, ushqimin si e ka bërë Toni dhe apo na pëlqen. Grazie Toni. Grazie a voi. Buongiorno. Buongiorno Toni. E con noi la pasta del giorno con zucchine e sardine e in più la bruschetta Bruschetta. con sardine. Grazie Toni. Grazie a voi. Buon appetito.
Një prej shumë arsyeve cilat janë për të vizituar Taorminën është pra edhe ky ishull. Është plazha natyrisht, por edhe ishulli Isola Bella, cilën po e shihni këtu mbrapa meje. Isola Bella i është dhuruar pra zonjës Miss Florence, cilën ju tregova pak më herët që e ka ndërtuar atë kopshtin magjik. Ma të mirë me përmbyll një emision, se kjo e jamja, me këtë pamje kaq madhështore, kaq të bukur. Unë dua ta falenderoj Podravka dhe PNT, cilët e kanë mundësuar realizimin e këtij emisioni. E ne shihemi përsëri javën e ardhshme me një vend tjetër. Gjithashtu, mos harroni që Taormina duhet të vizitohet patjetër. Mirupafshim. Ky emision mundësohet nga Podravka.